Me një rrugëtim të mbushur me hite dhe suksese, Dafina Zeqiri duke se po vazhdon të hap kapituj të ri në karrierën e saj muzikore. Më shumë se kur ajo po e sfidon veten, por mbas edhe konkurentët e saj. Gjatë kësaj jave, Dafina pati lajme mjaft të mira për publikun, se për çfarë bëhet fjalë kuptoni tani. Dafina Zeqiri, një nga këngëtarët më të dashura shqiptare, dhuroi një performancë të paharrueshme në koncerti Verën Dimër, mbajtur në sheshin George Bush. Sheshi u mbush plot për plot me fansa që kishin ardhur për ta parë nga afër. Performanca e saj energjike elektrizoi atmosferën duke e kthyer natën në një festë vërtet muzikore. Këngët e saj u kënduan një zëri nga publiku, duke krijuar momente emocionuese dhe të paharrueshme. Pas koncertit, Dafina ndau një video në rrjetet sociale nga ajo natë. Videoja mbante mbishkrimin "Imagjinoni një stadion", duke ndezur entuziazmin dhe pritshmëritë për një event edhe më madhështor. Fansat nuk vënuan të shprehen në komente, duke kërkuar që këngëtarja të organizojë një koncert në stadion. Si gjithmonë afër publikut të saj, Dafina konfirmoi planet e ardhshme përmes një komenti në TikTok. "Jemi në planifikim me sipër. Stadiumi duke të jetë hapi i radhës për Dafinën." Për ndryshe, Dafina Zeqiri ka lajmëruar publikimin e pjesës së dytë e albumit të titulluar The Absolute më 12 dhjetor. Ky lajm ka ngjallur entuziazmin e fansat, veçanërisht pas suksesit të madh që arriti pjesa parë e albumit, e cila përmbante 12 këngë, të cilat fituan menjëherë popullaritetin në platformat muzikore dhe u mirëpritën aq mirë sa shumica nga këngët kanë miliona klikime. Albumi është një përzierje si me artistët e përzierur për të bashkëpunuar, si me zhanret muzikore. Pavarësisht se tashmë përshion një kapitull të ri në jetën personale me martesën e saj, Dafina ka dëshmuar një angazhim të palodhur në skenën muzikore. Ajo ka mbetur e përkushtuar ndaj projekteve dhe mbrëmjeve muzikore, duke balancuar me sukses jetën familjare dhe karjerën. Mbas se pasioni i madh për muzikën dhe për të qenë sa më afër audiencës së saj, bën që Dafina të jetë vazhdimisht e përkushtuar për të sillë gjithmonë diçka të re. Në muajin shtator, këngëtarja ka shprehur mirënjohje për të gjithë ata që kanë qenë pjesë e udhëtimit të saj artistik për afërsisht 2 dekada. Pavarësisht sfidave, Dafina Zeqiri mbetet një nga këngëtarët më të fuqishme dhe më me ndikim në industrinë muzikore shqiptare. Këngët e saj arrin miliona dëgjime në platforma të njohura si YouTube dhe Spotify, duke dëshmuar dashurinë e madhe që publiku ka për muzikën e saj.